për 5 ditët e para të vitit 2026 shënuar një bilanc i rënduar sa i takon aksidenteve rrugore me parsor humbjen e jetëve. 7 persona, të paktën nga data 1 janar deri me datën 5 janar, pra janë regjistruar 7 persona të cilët kanë humbur jetën, janë shënuar rreth 20 aksidente në total, ku nga ana tjetër kanë mbetur të plagosur dhe 26 qytetarë të tjerë si pasojë e këtyre aksidenteve. Kujtojmë që aksidenti me bilancin më të frikshëm pra shënuar në orët e para të mëngjesit e datës 1 janar në aksin rrugor Gjirokastër të Pelen, ku 3 të rinj humben jetën, ndërkohë një 19 vjeçare mbeti e plagosur. Ndërkohë një tjetër aksident me bilanc të rënduar me pasojë jetën humbjen e 2 jetëve shënuar me datën 2 janar, konkretisht në aksin rrugor Shkodër-Lezhë, ku le të themi sodi një rëndesë të bilancit sa i takon ditëve të para për vitin 2026. Në fakt, policia rrugore le të themi ka qenë e përgatitur sa i takon planit të masave për mirë menaxhimin e sigurisë rrugore. Megjithatë, është një këmban alarmi sa i takon muajit janar, ku përgjithsisht të paktën nëse i referohemi shifrave zyrtare të policisë rrugore, kemi një bilanc të rënduar përgjithsisht në ditët e para të janarit, pra në kuadër të festimeve për festat e fundvitit,